Policia ka njoftuar për një rast të dhunës që ka ndodhur në Gjilan. Një person ka ushtruar dhunë fizike ndaj gruas dhe vajzës së tij. Është arrestuar i dyshuari kosovar në ndyshimin se për shkak të një mosmarrveshje ka ushtruar dhunë fizike dhe psikike ndaj bashkëshortes së tij dhe vajzës së tyre kosovare, thuhet në njoftim. Tutje policia bën të ditur se viktimat në Nebi kanë pranuar tretman mjekësor, ndërsa i dyshuari me urdhër të prokurorit është dërguar në mbajtje.